Po që përmendet ankandet, si është puna me to? Zakonisht e shumë që du të paguar para prakisht një shumë, vetëm për to antarësuar për të blerë disa pajisje që janë në ankand. A duhet paguar për diçka antarësim apo si? Parimisht, ankandi nuk duhet me pagu asgjë, por ka mundësi kërkohen pagesa, tarifa, për të shfrytzu ambientin. Se tash ai vend ku ekspozohen ato, ka rregull, kush mundet me hi, jo çdo kush. Një farë forme, ka shërbim aty që jepet, llogaria, ndoshta ka edhe ushqim me kështu me radhë. Krejt ajo tarifë hin aty. Por me pagu veç me marr pjesë në ankand, sikur që ndodh në disa versione elektronike, unë kam bërë një shkrim, në generalitet ato janë bigjas. Po edhe fizikisht. Njerëzit paguajnë, e peç aty në pagesave, ai që ekspozon e ka arrit fitimin e antarësive dhe ja jep dikujt me një çmim shumë të vogël. Kjo nuk është ankandi vërtet, kjo është hile mashtrim. Ankandi është produkti është real, e ka çmimin, njerëzit që paguajnë për mua antarësu për më fut më randa nuk prish punë, por nuk paguajnë për çmimin e atij produkti, përveç kur vjen koha e ofertës, lajmërimit. Prezentohet diçka, edhe secili e jep ofertën e vet, dikush më shumë, dikush më pak. Në këtë rast, një gjë e ndalume çka është, është marrveshja mes shitësit, ofertuesit të ankandit, me dikën prej të pranishmeve që seher pronuncohet me një qmim dikush, a i thot, une i shtoj edhe 5. Për të ndryshuar lojen që ta shtoj e i qmimin? Veç për të arrit qmimin, kjo është bejon neqë që është shitblerja ndalume.